realizuar nuk ka asnjë problem fizik, e lejon kurse se si do të organizohesh, çfarë do të jetë me çfarë statusi, me çfarë statuti, me çfarë kompetenca, çfarë do të jetë organizimi i saj në kuptim të menaxhimit të financave e të tjera. Këto janë çështje që bie të ridiskutohet dhe të rishije. Ne nuk kemi dhënë diçka të gatshme që i bie të jetë se e kemi dhënë formulën e fundit apo recetën e fundit të si të duhet. Ju thjesht e keni hedhur si ide. Thjesht e keni Thjesht hedhur si ide dhe që të diskutohet mes partive. diskutohet në mes partive që të shihet si mundësi që shkon në interes të zhvillimit të komunave shqiptare. Dhe me thonë, nuk e di sa jeni të informuar, dhe me thonë, komunat shqiptare, ajo që të kjo në Shqipëri quajnë bashki, ka plot që janë në gjendje të falimentimit,